11 بلايزر مستويين مصاعد رمس الله سبحانه وتعالى i bën robit të ti mirësi të shumëta dhe ai ja sjell këto mirësi robit me mënyra të ndryshme me mënyra që njeriu edhe ndoshta nuk i kap dot. Allahu subhanahu wa ta'ala e shpëtoi Musajin alayhissalatu wassalam nga vrasja në Vejli, ndërkohë që Firauni dhe ushtria e tij, njerëzit e tij kërkonin ta vrisnin. Allahu subhanahu wa ta'ala e shpëtoi nga mbytja në lum. Allahu subhanahu wa ta'ala e ktheu nga nëna e tij. E ktheu tek nëna e tij. E ushqeu me qumshin e nënës së tij. Tashmë ajo nuk do ta mbante Musajin alayhissalatu wassalam fshehur azi, po do ta mbante haptazi. Se kështu u mor vendimi. Allahu subhanahu wa ta'ala i dha përgëzime nënës Musajit alayhissalatu wassalam. E përgëzoi se do t'i kthehej fëmia dhe se ai do të bëhej i dërguar i Allahut. Kur Allahu i lartësuar vendos që ndodh diçka, ai përgatit kushtet për realizimin e saj. Ai rregullon punët. Njeriu t'i vin mirësi në mënyra të holla nga Allahu i lartësuar, që dhe nuk i kap dot. Besimi shtohet dhe paksohet, se Allahu ka thënë për nënën e Musajit, uri të kune min el mu'minin, dhe që ajo të bëhat për besimtarve, të mëndon që asajt i rritet imani. Tregimi i Musajit, alayhissalatu wassalam, flasim për ditët e dhe vitet e vejlis, tregon se njeriu sa gjëra mund të duken të urryera, por ato janë në të mirën e tij. Nëna Musajit alayhi salatu wassalam nuk pëlqente që fëmia e saj të binte në dorë të Firaunit dhe familjes ti. Por në fakt, kjo që më e mire për ta, se duhen parë përfundimit e gjërave. Allahu subhanahu wa ta'ala për imetin e shtypur do të bëjë rrugdalje. Ka për të shpëtuar. Allahu subhanahu wa ta'ala do të përgatis kushtet dhe shkaqet për të shpëtuar ymetin e shtypur dhe në kohën tonë, shumë vende, muslimanët janë të shtypur. Në përgjithësi, ymeti islam është shtypur. Por ka për të shpëtuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Kujtojmë këtu se Benu Israilit kanë qenë të shtypur. Allahu i lartësuar thot, ne duam që të bëjmë mirësi atyre që janë të shtypur në tokë. Ti bëjmë ata prijes dhe ti bëjmë ata trashëgimtarë, do të thonë tokës. Dhe në fakt Allahu i lartësuar i shpëtoi Benu Israilit. Musaja alayhissalatu wassalam do të bëhej shkak për shpëtimin e tyre.
Ummeti i shtypur duhet lëviz. Duhet punoj për shpëtuar nga shtypja. Nuk duhet rrinë vend. Musa i alayhi salatu wasalam u rrit. Dhe mbasi u rrit, doli në qytet dhe ndeshi një person të popullit të tij, për Bënu Israilve, duke u përleshur, pra njëri nga popullit të tij po përleshej me një kipt, një person të popullit Firaunit. Dhe ky njeriu i popullit të tij i kërkon ndihmë. Musa i alayhi salatu wasalam ishte i fuqishëm dhe i dha një goditje personit nga familja e Firaunit dhe e la të vdekur në tokë. Pra bëri një vrasje. Në fakt ky ishte gabim. Një gabim që bëri Musa i alayhi salam. Dhe Musa i alayhi salam e kuptoi gabimin. Dhe i kërkoj fali Allahu subhanahu wa ta'ala dhe Allahu lartuar e fali. Por gabimi kishte pasoja. Nga fakti që Allahu lartuar e ka quajtur këtë veprim të Musait alayhi salatu wasalam gabim, mësojmë se kur kemi marrveshje paqe me një popull, nuk lejohet që me prek jetën e ndonjërit për tyre, qofshin këta dhe qafira. Pra, kur qafirat në ka marrë në mbes, kur kemi bojë marveshje me ta, duhet që ta respektojmë marveshjen dhe s'lejohet me prek njëri, me prek jetën e ndonjërit. E njëjta gjë vlen dhe për rastin kur nuk është bërë marrveshje gojore, ose marrveshje e shkruajtur, por marrveshja kuptohet. Përderisa po jeton mes një populli, mes qafirave, po të besojnë. Dhe kanë ofruar siguri. Të slejohet që të prekësh jetën pasurin e ndonjërit për tyre. Dhe në qovë se dikush dhe të bënde këtë gjë në emër të fesë, dhe ishe i devijuar. Nëse njëri dhe bënde ndo një krim, pa të shim që dhe ishe fajtor. Musa i a.s. bëri gabim, por gabimi kishte pasoja. Dhe filloi të lëvizte në qytet i friksuar. Duke lëvizur në qytet, shikon përsëri të njëjtin person që i kishte kërkuar ndihmë në ditën e djeshme. Tashmë ky po përleshej me njëri tjetër. Po përleshem një person tjetër. Musa i a.s. i tha inne ke dhe gawiju mubim. Dhe ti e njëri devijuar, qartë që është i devijuar. Ky me ndojë se Musa i a.s. mos doshte me godit. Tashmë do të thonë me ndojë se mos po doshte me godit këtë të Benu Israilve. Në fakt Musa i a.s. përsëri deshe me e shpëtu. Por ai nuk e kuptojë. Dhe tha, o Musa, ti do tha që të më vrasësh mua, si shvrave njëri ditën e djeshme. Ti do me qonë arrogan në tokë, dhe zdo me qonë prej atyre që bëjnë të mira. Kështu, vrasja pa drejt është arrogancë. Vrasja pa drejt është shkatrim, është prishje. Dhe Allahu i lartuar nuk i do ata që prishin. Kështu përmendë Allahu i lartuar për vrasjen pa drejt.
وهاب لايم إيش أيش إيش أفرار إيش مصايس أو قبطو شو بيرسوني ثا نكون إيش هذا يعني كبتو يا توي أدو مصايس الفراسش مو أسيش فراوي يري ديتنا ديش ما ده باريا فرعون من يزدتي وندوسن شو تزن مصايس عليه الصلاة والسلام هذا تدنوي تفراسين vjen një njëri i qiltër dhe e këshillon Musain aleyhissalatu vesselam. Përcjellja e informacionit në këtë mënyrë është e lishme. Kur e çon një muslimani një informacion për ta shpëtuar nga një kurth, nga një plan i keq, nga një dëm. Për shembull, merr vesh që fëmija e dikujt është duke gabuar rënë. Biri, vëzajza e ti, duhet me shku me i thonë, mos thot kur që nuk duhet me bajt fjare, zot me spionu, ja, nuk është kështu, po e more vesh që diçka duhet me i thonë ati, merë vesh që për një musliman, se duhet me e dëmtu, duhet me shku me e bo me dija ta, me këshiluar se si shpëtoj, edhe ky këshillues i çiltër dhe i sinqertë shkon dhe këshillon Musain alayhi salam. I thot Musait alayhi salam: "Innal mala ya'tamiruna bika liyaqtuluk, fakhruj inni laka min an-nasihin." I tha me të vërtet, njëri paria janë duke u këshilluar, duke marrë vendimin që të të vrasin. Prandaj ik. Dil për këti vendi, unë po të këshiloj me qiltërsi, i tha. Fë kharëgjë min ha kha i fe një të rakab, kala rabin e gjini min e lëkomi e dhalimin, dhe këshu Musaj a.s. doli për Egjiptit, i friksuar, tuk e parë se që dhe të bëhej, doli iku, ku njeri ju është mes dy mundësive, dy mundësi, mes dy të këshijave, njëra për tyre dhe ndodhë pa tjetër, atëherë duhet që të shmangë më të zezën, më të rënën, duke pranuar ndodhë me vogla. Musa ishe mes dy mundësive, ose të rinjte aty dhe të avrisin, ose të ikte, por edhe emigracioni, mërgimi, është diçka e rëndë për njeriu, është i vështirë, ka mundim. Por Musaj a.s. zjodhi të keshje më të vogël. E që ishte lërgimi nga vendit ti. Musaj a.s. lërgohet. Nëse njëri ju ka mundësi që pëtoj nga i rezik, duhet me ik dhe me shpëtuar rezikut, me shpëtuar damit, që vëtë nëse ka bojë i faj, ka bojë i gabim, ka bojë i faj dikur në i vend. Po dënimi që japin ata, për gabimin e bërë, është kapital, shumë i rëndë, është i pa përbalushëm, dhe është i pa drejtë. Mund është që një të bëjë një gabim, por nëse dënimi që jepet është shumë i rëndë dhe i pa drejtë, tërë muslimani përpichet me e shmangë. Që vëtë duke ikë prej ati vendi, në i vend tjetër. Musaj a.s. i kërkon Allahu të udhëzim, zdinë dhe nga drejtohaj. Kale, asa rabbi e jahdijeni se va e sebil. Kër shkoj u drejtua nga medjeni, tha, shpresoj se Zotim do të më uzoj në rrugën e duhur. Do të më uzoj të gjej rrugën. Në qofë se besimtari, nëse njëriu me dije, has ndyshje në një çështje, nëse është e vërtet kështu apo ashtu, nëse është e sakt kështu apo ashtu, duhet t'i kërkoj udhëzim Allahut. T'i lutet Allahut të lartësuar, që t'ja tregoj të saktën. E lusë Allahut subhanahu wa ta'ala, t'na i bëjtë dobishme këtë që i djua, alhamdulillahi rabbil alemin, Allahu e shpëtoft.